Në kishën Apostull Pavli Shënasti në Durrës është kremtuar e diela e 4 e kreshmëve, Shën Joani i Shkallës. Të dielën e 4 të kreshmëve të krishterët ortodoks kremtojnë kujtimin e Shën Joan Sianitit, autori librit Shkalla. A jetoi rreth shekullit të 6. Një pjesë të jetës e kaloi në shkretëtirën që gjendet në malin Sina në Egjipt. Jetën ja dedikoi Perëndis dhe përjetësimit të besimit të krishterë. Me një formim të plot shpirtëror e teologjik, ai shkruajti librin që e titulloi Shkalla, ku flet për virtytet që duhet të ketë një besimtar për të ngjitur drejt Perëndis. Pika e parë dhe thelbësore është pendimi. Pendimi është hapi i parë dhe fillestar i njohjes së njeriu. Kështu që ai që pendohet rizbulon edhe një herë gjendjen e tij shpirtërore, dobësitë e pikat e forta të tij dhe më pas pendimin që e lidh me dashurinë që buron nga Perëndia. Pendimi dhe dashuria bashkohen në mënyrë të tillë që dashuria i jep kuptim pendimit dhe pendimi i jep sanafillën dashurisë. Shën Joani i Shkallës tregoi se tek njeriu gjendet të kundërtat, të cilat kanë dallimi dy styre, si virtytet pozitive janë pjesë e natyrës së njeriu, ndërsa veset dhe tëmetat janë një gjendje jo e natyrshme dhe kështu njeriu duhet të gjetë natyrshmen e cila gjendet brenda tij, të cilën mund ta zbukurojë dhe forcojë me hirin e Perëndis. Pikërisht këtë synon te libri i tij. Kisha i ofron besimtarët në këtë periudhë të kreshmëve që kanë betur që të largohen nga gjërat negative dhe të përpiqen të rriten shpirtërisht në shkallën e virtyteve, duke pasur si destinacion Pashkën e Madhe.